Gerta, më dëgjon? Atëherë linja për ty. Ka nisur pra që në orën 7 procesi i votimit këtu në bashkinë e Kuksit. Qytetarët janë drejtojnë qendrave të votimit. Unë konkretisht ndodhem në Pallatin e Kulturës Hasan Prishtina, në të cilin ndodhen dy qendra votimi. Procesi vjen normalisht për vetëm në orët e para të mëngjesit, pra në orën 7 për rreth 20 minuta, ka pasur një problem me pajisjen e identifikimit elektronik për shkak edhe të ikjes së energjisë elektrike të herpashershme këtu në bashkinë e Kuksit. Numri i qytetarëve të cilët i drejtohen qendrave të votimit nuk është relativisht i lartë, kjo për shkak ndoshta edhe të rreshjeve të shiut që vijojnë të bie në Kukës që prej orëve të para të mëngjesit. Po Gerta, në tuaj diçka më shumë për qarkun e Kuksit, pasi qarku i Kuksit përfshin jo vetëm bashkinë e Kuksit, por kemi edhe Hasin dhe Tropojën, ëh. Edhe në bashkinë e Tropojës kemi Reç Biberin e Partisë Socialiste përballë Besnik Dushaj të koalicionit Bashfitojmë, po një farë mënyrë që përplasim midis dy djathtë, pasi edhe Biberi është një temi me një të shkuar në Partinë Demokratike, pavarësisht se prej 2019-s e ka futur Tropojën në hartën e majtë të qeverisës lokale. Po, atëherë në të gjithë qarkun e Kuksit janë 139 qendra votimi dhe procesi zgjedhor administrohet nga 973 komisioner. Janë 84.683 qytetarë në listat e zgjedhjeve për që kanë të drejtë vote në të gjithë qarkun e Kuksit, ndërkohë që 45.855 prej tyre pra janë listat e zgjedhjeve në qarkun vetëm në bashkinë e Kuksit dhe fshatrat përreth. Mbetet për të parë se si do të jetë pjesëmarrja në këto zgjedhje, duke u referuar edhe shifrave në zgjedhjet e kaluara. Shifra më e lartë e pjesëmarrjes në zgjedhje për qarkun e Kuksit, pra në bashkinë e Kukës, ka qenë ato të zgjedhjet e vitit 2015, ku ka marrë pjesë rreth 26.000 votues. Ndërkohë që ditën e sotme, ajo që ne vëmë re, është se nuk ka një pjesëmarrje të lartë të qytetarëve, pra atyre që u drejtohen qendrave të votimit. Dhe për ta theksuar, kandidati i Partisë Socialiste Safet Gjici do të votojë pak minuta më vonë në shkollën Besidja, ku është qendra e tij e votimit, ndërkohë kandidati i koalicionit Bashkëfitojmë Admir Sinamati do të votojë në fshatin e tij në Bicaj dhe kandidati Urruçi do të votojë në fshatin Manë. Tani një pyetje kam për ty. Ndërkohë që unë po hap në murin magjik hartën e Kuksit. Atëre, këtu konkuron Safet Gjizi për Partinë Socialiste, Admir Sinamati për Bashkëfitojmë, po që dihet që është krahu Berishës. Na shpjego pak kush është ky Abedin Urruçi dhe partia për cilën ai konkuron, pasi temi është nga rastet e ralla, kur shikojmë konkurent nga partia apo koalicione, si që është ky, partia për integrim dhe europianizim. Pra, për cilën parti bëhet fjalë, apo është ky është thuajse në pozitat e një kandidati të pavarur, apo jo? Është hera e parë që Abedin Urruçi kandidonë në për të marrë detyrën e kreut të bashkisë, pra është hera e parë që në Kukës kemi tre kandidatë në zgjedhje, ai përket Partisë për Europianizim dhe Integrim të Shqipërisë, është një parti e re dhe një figurë jo shumë e njohur politike, është një figurë pra lokale e qytetit të Kukësit që njihet në Kukës dhe nuk ka një profil politik. Pra Abedin Urruçi ndërkohë që është në garë së bashku me Safet Gjicin nga Partia Socialiste, i cili kandidon për një mandat të dytë në bashkinë Kukës ku në zgjedhjet e 2019-s, ai nuk pati një kundërshtar përballë dhe kandidati tjetër Admir Sinamati i koalicionit të Bashkëfitojmë dhe Partia Demokratike pra jo zyrtare nuk ka një kandidat këtu në për të marrë bashkinë e Kukësit në këtë zgjedhje. Po, në rregull.